Jemi në momentin e hapjes autostradës së parë të tipit A në Republikën e Shqipërisë, aksi Tuman-Kashar, 21 km, e cila është disponueshme duke nisur nga sot për të gjithë drejtues të automjeteve. Unë do thoja edhe diçka tjetër që ka të bëjë me instrumentin financiar që kemi përdorur për këtë rrugë. Dhe e kam thënë disa herë gjatë ditëve të fundit dhe përsëris. Këtu kemi përdorur formatin e instrumentit financiar të koncesionit, një koncesion 35 vjeçar. Investimi këtu është 271 milion euro, të gjitha të disponueshme nga koncesionari privat. Në ndërkohë, pagesa e kilometrit është vendosur nga studimi WBIF-it dhe kështu do të jetë në të gjithë segmentin e korridorit blu. Duhet themi që është një nga instrumentat më të voliqëm përsa i përket shtetit shqiptar, duke qenë se ne nuk kemi angazhuar asgjë përveç se pjesën e shpronësimeve që i takon Agjencisë Shtetërore të Shpronësimeve, dhe nga ana tjetër duhet kemi parasysh që shteti shqiptar do të përfitojë edhe 2% e fis koncesionare për 35 vitet e ardhshme. Mirëmbajtja dhe gjithçka tjetër qëndron gjithmonë në barën e koncesionarit. Një gjë që duhet të them është se na është dashur vetëm 15 muaj që ta përfundojmë këtë vepër, që është komplet rekord. Këto janë stafi që kanë punuar me ne. Nëse jemi gati, okej, okay, atëherë kalojmë nga ana tjetër që të lejojmë gjithë automjetet dhe motorat retro që të kalojnë. Dhe parametrat e sigurisë janë gjithë të përmbushura, duke nisur nga sot i dorëzohet për mbikëqyrje dhe policisë rrugore, pasi këtu kemi tabela 130 km në orë shpejtësi, tabela që nuk i kemi në asë një aks tjetër në Republikën e Shqipërisë, duam që të kemi kujdes me të gjithë ndjekjen e drejtuesve të automjeteve. Duke filluar nga ky moment, tashmë është e hapur për të gjithë automjetet. Duhet të thënë që do kemi një periudhë kohe për të plotësuar edhe disa pak kushte që kanë mbetur, pra që kanë bënë me rrjetat e bllokimit të New Jersey-ve për sa i përket kalimit të kafshëve zakonisht që trafikojnë në rrugë të shpejtësisë lartë dhe që mund të jenë të rrezikshme. Gjithçka tjetër është mbyllur. Është e rëndësishme që të themi që bashkë me këtë rrugë janë ndërtuar edhe rrugët dytësore, të cilat janë të disponueshme jo vetëm për të lidhur komunitetet me këtë autostradë, por nga ana tjetër për t'i dhënë zgjedhje çdo drejtuesi automjeti nëse do të zgjedhë që të kalojë me pagesë
përmes kësaj rrugë pra autostradës pjesë e koridorit blu e kategorisë A ose më pas të zgjedhë rrugët dytësore të cilat do të jenë pa pagesë. Ky është një nga kriteret që ne kemi vendosur për gjitha kontratat koncesionare, edhe ato që do të lidhen apo që po lidhen këto momente, siç është pjesa e Kashar Lekaj apo Lekaj Fier, apo edhe e Thuman Milotit. Në ndërkohë, siç ju kemi thënë, jemi gati në ditët në vazhdim për të hapur edhe garën që do të lidhë Milotin me Baldrenin, duke i dhënë kështu një dimension tjetër gjithë korridorit. Dhe më pas mbetet dhe loti i fundit nga Baldreni deri në Muriqan. Sigurisht ne kemi thënë gjithë këto ditë që kjo është një rrugë që nuk i shërben thjesht trafikut i cili prodhohet nga drejtuesit e automjeteve shqiptar, por të gjithë turizmit, duke pasur parasysh se është një korridor i cili lidh veriun me jugun dhe sigurisht ka edhe një lidhje me korridorin e 8, që është një tjetër korridor që ne po ndërtojmë këto momente. Praktikisht me ato tre portat kurse të Shqipërisë që vijnë nga veriu, vetëm për 5 muajt e parë, Muriqan, Hanihotit dhe Morinë ne kemi një rritje 50-75% krahasuar me vitin e kaluar që hyn nga kjo pikë. Nga gjithë, sidomos rajonin, por edhe ata që vinë nga Europa, nga Kroacia dhe më tutje. Dhe me thënë, është një rrugë që i shërben pa tjetër komunitetit, po të kemi parasysh fluksin në rritje të automjeteve, i shërben sidomos turizmit. Edhe për pasojt e komunitetit që me hotelet, agroturizmet dhe bujtinat që ka në gjithë zonë e veriut, do të furnizohet më shpejt, më mirë, do të shpëtojnë nga pridjet e gjata, që... Dhe sigurisht i shërben aeroportit Rinasit Mirela, që tashmë ka thyer numra rekord duke nisur nga viti 2021 dhe shifrat vinë çdo ditë duke u rritur. Ne përveç gjithë investimeve që po bëhen brenda në aeroport për sa i përket rritjes sipërfaqeve terminalit, shtimit të pistës, shtrimi i pistës që u bë gjatë muajve të kaluar apo edhe vend qëndrimeve të parkingut, cilat fatkeqësisht nuk janë akoma të mjaftueshme për sa është volumi. Nga ana tjetër, kjo do jetë një rrugë e cila do t'i shërbejë edhe të gjithë pasagjerëve që vinë në Rinas apo që shkojnë për Rinas për të aksesuar Tiranën apo për të vazhduar për Veri, duke lënë dhe eliminuar një herë e mirë të gjitha të problematikën që kishim në rrugën e Fushëkrujës. Kjo rrugë është një vend ku të gjitha ata që duan të prekin me syrin e imaginatës qëfar është Shqipëria të në 30, mund të ashojnë, sepse brënda kësaj periude e gjithë rruga nga lartë në Muriqan deri në Vlorë do tjetë kështu, ky është koridori blu dhe ndërkohë edhe koridori 8 do tjetë tërësisht i përfunduar, e po ashtu, pasi kam vënë re që ka shumë komente për pjesën e rrugës Tiran-Durrës edhe për pjesën e rrugës vjetër të ndroqit, shumë shpejt do të filloj edhe ai projekt, dhe autostrada Tiran-Durrës do të zgjerohet, ndërkohë që rruga e vjetër e ndroqit do të mbetet ajo që është, por do të jetë një rrugë turistike, panoramike, e cila do të mundësoj një kalim alternativ, por edhe nuk diskutohet një qarkullim shumë më të këndshëm në atë segment. Tani na duhet lëmë një takim për të premten tjetër, pasi Korriku do të ketë edhe një lajm shumë të mirë për infrastrukturën, ashtu si që pati dhe qershori me hapjen sot Thuman Kasharit. Në datë 5, ditën e premte, në orën 10, në dy krahët e tunelit, do jetë hapja e madhe tunelit Logaras, një tunel 6 km, i cili klasifikohet në tunelet e gjatë europian, një tunel për cilin jemi krenar, e kemi mbaruar para afatit, afati është fundi i gushtit 2024, ne po e dorëzojmë për të thënë të drejtën 2 muaj para afatit, gjë që s'ka ndodhur kur më parë, dhe është një tunel që për gjithë ata që kanë kaluar dhe e kanë parë, kur ministri e ka vizituar para pak ditësh, ne kemi qenë shumë herë në kantier, është një tunel i cili nuk ka asgjë mangut nga të gjithë tunelet europiane për sa i përket mënyrës së ndërtimit, sinjalistikës dhe gjithçka tjetër. Edhe me një dalje spektakolare mbi tetë. Që s'ka askushat. Edhe gjë tjetër se ti drejton qarkun e Dibrës, po duke qenë se me Dibranë ndërri për ditë, në base e ke merakun të menaxhuar mirë për ditëshme, unë i kam shumë merak Dibranët, se i kemi
me shumë rëndësi për gjitha të zonë, e cila tani më po ndryshon për ditë. E para që tuneli i Murrizit është fiksimi, por ndërkohë është një fiksim në luftë me gjeologjinë, prandaj nëse tuneli Llogaras filloi më pas dhe mbaroi përpara, kjo erdhi vetëm si rezultat i gjeologjisë. Në Murriz ne po ecim, edhe nuk duam të flasim, s'duam të vëmë më afate, pasi nuk duam të kemi më befasira të gjeologjisë brenda tunelit, por nëse edhe fuqia e zotërve të Dibrës do të na ndihmojë, ne do kemi tunelin e Murrizit përpara përfundimit të vitit dhe të gjithë Dibranët mund të mblidhen atje në sofrën e madhe të Dibranëve për vit të ri. Ndërkohë që e dyta, kam parë që është shpërndarë një lajm sipas cilit rruga e Arbrit do të jetë në pagesë. Rruga e Arbrit nuk do të jetë në pagesë. Nuk do të ketë pagesë për rrugën e Arbrit. Thank you.